nuk ka partime të hapur se sa partin e cila vendos pluralitetin dhe votën e lirë në themel të zgjedhjes qeveritarve të saj, vendor, qendror dhe drejtuesve të saj. Nuk ka partit më të hapur në mënyrë më demokratike se sa një parti që përveç antarëve të vet fton të votojnë edhe simpatizantët e saj, pranon në përputhje me kriteret jo vetëm personalitete politike të vetat, por edhe prurje të shquara nga shoqëria civile, nga bota akademike, dhe të gjitha këto ka ndodhur në këtë garë. Unë nuk them se kjo garë ishte e përsosur, por këto që them sot, këto janë risi të pamohueshme të saj, dhe se cili për jush ka kontributin, ka investimin në këtë realitet të ri të krijuar në Partinë Demokratike, por edhe në Shqipëri. Se cili kandidat që doli dytë apo i tretë në garë, ka gjithashtu merit në madhe sepse ndëroj gare, sepse firmosi pluralitetin brenda Partisë Demokratike. Por, një aspekt tjetër jashtëzakonisht i rëndësishëm, thelbësor, i garës tuaj qëndron në përmbysjen përfundimtare të përfaqësimit. Nga përfaqësim i kryetarit dhe kryesis, tek përfaqësim i antarit, antarësis dhe simpatizantëve të Partisë Demokratike. Ky është modeli më demokratik për një forcë politike dhe për një vend. Ky model e vërteta është se në këtë formë nuk zbatohet në shumë forca tjera politike, qoftë ato dhe të qendrës djathtë, por ato që kanë zbatuar këtë model, ata kanë vendosur standardet më të larta.